Që këne për të kam e? Bazalil? Po. A është që kjo imoni që i tho? Që kjo imoni pak pa një na e kena villën e Radojčićit. A kena me vizitu ato Po, po? mërë që tash. Po, a? Po, mërë kena me vizitu që tash. Sa është i rëndësishëm për Republikën e Kosovës imoni? Po jo gjithë Kosova e din që pa këto 70% e burimet tujt janë për qëti veni. Po. Po, fatkeqësia është që nuk, një herë për herë nuk mujti me bo amanetin, mi qu në ven PDK-ja me Hashimin dhe LDK-ja me Lubomirin e Isën, nuk mujtën mi qu në ven amanetin në Qa pes pëlqen për guj. Hajde folmi pak për imonin. Mos lej ata mos lujmë. Jo, po, unë s'muj se janë djemë të mirë që kanë bërë shumë, do më thonë politikanë të mirë që kanë bërë shumë për Kosovën. Po, a? Po, s'ka me ta që kanë bërë për Kosovën, s'ka. Po edhe Edhe kenë vallaj, Edhe Hashimi, po, edhe Hashim Jo, Thaçi. kenë të na shliru. Ja, veç edhe Hashim Thaçi pa cil me anije këtu, atë kujtohet Po, diku. vallaj, sa ka mujtë, sa hajde me anije të Radojčićit të theke. Ku po di që është anija e Radojčićit? E ke po aty me ato shkronjat e Qirilicë. Po edhe Hashim Thaçi ka Në shliru pikat 1 dhe 31 në kufirin e Jarinjës. Ja, i ka shliru krejt. Edhe unë, mas e kum një e në dej në nish, tani aju ka nërë i ka pa shliru. A po shkojmë te villa? Po shkojmë vallaj. Hajde bash. tash. Hes, priti për pora. Hajde të vallaj. Edhe, po. Hajde. Tash të vetë edhe për Radojčićin halo. Qa ki më vetë? A e kanë këta të vetëvendosjes dosta ju? Drejt kallzo. Kur? Kon? Radojčićin. Po, që është e kanë dështë, se mos mi pas dështë, ata nuk e këshin njek molet. E mi që në Rusi. A është e vërtet se Fatmir Sheulli kur ka qenë në emision të unë ka thonë që i vetmi politikan që s'është taku asnjëherë është Albin Kurti. Sa është e Nuk e vërtet? di unë se ati si besoj e edhe ren, po e vërteta është që deri sot asnjë argument nuk ka Ë? që Albin Kurti ka pas miqësi as jaranime me ta. Po, a? Jo, pikërisht. Po shkojmë te villa. Te villa Radojčićit. A po luajm bilar se unë Po, që di kish edhe bilardo aty. Du me hi mrena me lu bilard. Nuk shkoj pa lu bilard kur. Pse veç mi kallzu që është e juni, a? Veç me kallzu që, jo që e jonja, po me kallzu që Radojčićit edhe Vučićit që këtu ka shtet. Këtu ka ligje. Pa vini fare ere po vjen, po vjen era shtet, a? Po që që më dërgjav. Edhe pse vjeshta më era po vjen, a? Pa i... Ti pi thu se ja shtet, shtet, jo dërgjav. Dërgjav, mërë për mi. E, a është e vërtet që çto janë konë me flamura? Nëse s'ka bëj edhe çto janë konë domethënë me flamura sërve. Po tani i ke pa. Apo janë konë gjëra sta? A jam Po, a jam gabim a konë çashtu? Jo, mërë, çashtu, jo, çashtu, qa po thu, po ti i di ma mirë se unë. Pse po më vetë? Pa ndë po të viti se ti je më i vjetër. Nuk ka këtu për vjetër. Edhe të besoj fort. Se i ki, jena në, i ke përjetu këtë kohë. Nuk o që se ke përjetu, duhet më vetë. Po kur e ke përjetu, qa ke me folë? Po, shkum, a? Shkum drejt. Edhe atje te e villa. kismet edhe Po, tana. Unë veç po frigona që s'na lumë policia e jonë me hi, se më ma du... Na shta na lan pak me xhiru. Jo, më mu që atë në atë karrikën e Radojčićit, e me a qu selam Radojčićit, me thonë, hajde bre burr, rrina se gjon kiametit su bon. Hajde A guxon më nejt. Po, po, Hajde rrina me neve. hajde rrina burr. A po shkojmë Basalila? Po, vallahu e drejt. Mo tut se kemi jetë na sot, e kena vendos me vizitu krejt Po çfarë tut? venturin, qysh më tut more burr? Ku më tut në vend ku e ki policinë e gjyqësinë tonë. E vërtet. Po këta Që thash ma herët Bacali se për ta ndërpres, që ta më duket jenë konë me të lytë në gjëras këtu me flamurin e serb. Po. A që to ama ma në ata nuk e di, veç e di që... që tu, që ta thonë që di, veç e di për afërsisht që konë. Me rëndësi është që ky vend ka ndryshu për të mirë, jo veç për shqiptarët, po edhe për vetë Beogradin, edhe për vetë Serbët, edhe për vetë Evropën. Edhe po më duket ja ka nis me pranu realitetin edhe Po, serbët. po realiteti nuk mundet më Me po që Kosova se kanë korrë të një s'ka mu konë. Po Po, ma që to- mirë po flet Çedomir Jovanovići se Lubomir Arpangjikovići. Dhe i bëra të punë. Dhe e do bërë punë. Unë për vete asun s'jam me Albinin, po Po s'jam pasha zotë, as kur s'ka me konë. LDK-ja ka, kem folë një mijë herë, po të tham prapë, LDK-ja është deti me njerëz intelektual. Më vje keq që nuk ju ka dhënë shansa. Para me nuk ku ju ka dhënë shansa, ej. Ju ka dhënë shansa me fol me pas në dorë partinë e Ibrahim Rugovës.